Pandemia e virusit COVID-19 ka ndryshuar rutinën dhe praktikat me të cilat qytetarët përballeshin çdo ditë. Njëra nga ndryshimet me të cilat po përballet popullata në këtë kohë pandemie është edhe mbyllja e objekteve shkollore të të gjitha niveleve arsimore për shkak të paraqitjes së virusit COVID-19 edhe në vendin tonë. Megjithatë, mësimi po vazhdon të zhvillohet përmes aplikacioneve përkatëse në të gjitha nivelet arsimore. Por, se si po zhvillohet ky proces në njërën nga shkollat e qytetit të Ferizajt, ne në linë kemi Lumturie Hashanin, koordinatore e cilësis në shkollën fillore Jeronim Derada, njëkohësisht edhe mësimëdhënëse e gjuhës Shqipe në këtë shkollë. Përshëndetje, Lumturie. Përshëndetje. A mund të na thoni sfidat me të cilat po ballafaqoheni gjatë zhvillimit të procesit mësimor në distancë? Mund të them se si sfidë e parë me të cilën jemi ndeshur në fillim, ka qenë fakti që mësimdhënia do të realizohet e cila do të jetë forma ose platforma që ne do ta përdorim për të zhvilluar procesin mësimor nga distanca. Gjetja e mjeteve teknike, familiarizimi ose të mësuarit me mësimin nga distanca, domethënë përgjedhja e platformës që ne do ta përdorim për të realizuar procesin mësimor ka qenë njëra nga sfidat e para me cilat ne jemi përballur. Apo paraqiten vështërsi gjatë kontaktit mësimdhënës në nxënës derisa po zhvillohet procesi mësimor në këtë formë? Sigurisht vështirësitë ekzistojnë, për arsye se edhe ne mësimdhënësit nuk kemi qenë të përgatitur ndoshta sa duhet për të realizuar një mësim nga distanca, por edhe tjetra se edhe nxënësit nuk ekziston mundësia që të gjithë nxënësit të përfshihen në këtë proces mësimor nga distanca. Po, si po zhvillohet atëherë procesi? Si po kyçen të gjithë nxënësit? Janë krijuar kështu grupe për të kyçur? Po, fillimisht ne kemi rënë në kontakt me nxënësit përmes kujdestarëve të klasëve, domethënë secili kujdestar i klasës ka pas mundësi ta krijojë një grup për shembull në Viber me nxënësit e fillimisht me prindrit, pastaj me nxënësit, edhe aty ka filluar domethënë kontakti i parë, pastaj është gjetur mundësia me ciklin e mesëm të urat që të përdoret platforma Google Classroom, domethënë përmes kontaktit të parë me nxënësit e Viber kemi kaluar te Google Classroom edhe tash dal nga dal, kanë arritur nxënësit që edhe të mësohen, ta përdorin këtë aplikacion, po edhe një mësimdhënësit gjithashtu. Vështirësia është se jo të gjithë nxënësit po din me përdor këtë aplikacion, por dal nga dal po shihin përmirësime, çdo ditë më shumë. Në cilat nivele tani është duke u zhvilluar procesi mësimor? Po, sa i përket niveleve, unë mund të them që në të dyja nivellet është duke u zhvilluar proces mësimor. Në nivelin e fillor, ka filluar, dhe më thënë, javën që ka fillu transmitimi i videove të realizuara nga mashti në televizion publik. Dhe më thënë, atë javë ka filluar edhe angazhimi i fëmijëve të ciklit olë, dhe më thënë, nga klasa e parë deri në klasën e pestë. Mirë po, nuk duhet ta anashkalojmë edhe pjesën, kontributin që e ka dhënë arsimtari Gani Gjemajli, dhe më thënë qysh në javën e partë pas në dërpërje të mësimit, ku a i ka dhënë mësim të drejtë për drejtë, për të gjitha, dhe më thënë, klasët në cilat a i ka qenë duke punuar. Por, të javë, me fillimin e transmitimit të mësimit në televizion për lëndën e duhet shqipe dhe të matematikës, nga klasa e 6 deri në klasën e 9, mund të them se në shkollën tonë janë përfshirë, domethënë nxënësit pothuajse të gjithë nxënësit, meqense kanë pasur kontakt përmes kujdestarit, domethënë detyrat i kanë marrë në televizion, ndërsa kanë përcjellur te arsimtarët, domethënë është arritur kontakti dhe po realizohet procesi mësimor. Por, mund të them se nuk është vetëm domethënë lënda e duhet shqipe dhe matematikës, është duke u realizuar mësim edhe në lëndën e duhet angleze me klasën e 6, është duke u realizuar mësim në lëndën e historisë, në lëndën e kimisë, në lëndën e biologjisë,
dhe të të se një përfindje e kënaqshme ka filluar punën, por që me qenë se është arritur kontakti, ne jemi duke shpresuar që javën e ardhshme do të zhvillohet procesi ndihmor në të gjitha lëndët në shkollë. Cili është bashkëpunimi me prindërit lumturie në këtë aspekt, pasi që jo të gjithë fëmijët mund të kenë një ori të mjaftueshme në platformat në të cilat po zhvillohet procesi mësimor? Sigurisht që rol kyç luajnë prindërit në këtë aspekt. Prindërit janë treguar shumë bashkëpunues edhe janë të angazhuar përgjithsisht që fëmijët të përfshihen në procesin mësimor. Domthonë ata janë treguar shumë të gatshëm për të ndihmuar fëmijëve që të përparojnë që të mësojnë platformën, po flasë për nivelin e mesëm të ullë, ndërsa të nivelli fillor, prindërit sigurisht që janë ata që i bartin detyrat prej nëzansit dhe rritek mësim dhënësit. Mendoni se mund të arrijet nivelli i duhur i mësim dhënjes dhe mësim dhënjes në këtë formë? Unë mendoj se aty ku ekziston dëshira, mund të arrijen rezultatet e kënaqshme. Dihet që klasat e nëntë këtë vit ju nënshtrohen testit të arritshmërisë. Mendoni se do të arrijnë t'ia dalin suksesshëm me këtë formë të mësimit? Unë mendoj se mund të ketë sukses. Ka pas ndikim pozitiv që aspekti mësimdhënjes faktikisht nga distanca, sepse është diçka e re dhe ndryshe nga metoda tradicionale të mësimdhënjes. Po shihet edhe angazhimin mësimdhënësve, po edhe angazhimin nxënësve. Kryesisht i klasë të nënta, unë kam parë një përfshirje shumë të madhe të nxënësve që të përfshihen në procesin e mësimdhënjes. Mësimdhënjes A mund të thoni cilat janë vështërsit, flasim ato teknike me cilat po përballen mësimdhënësit gjatë zhvillimit të procesit mësimor? Sa i përket vështërsive teknike, unë këto mund të përmend që jo të gjithë mësimdhënësit janë të familiarizuar me teknologjinë. Edhe kjo ndoshta mund të jetë problematik, për arsye se ata janë të detyruar të punojnë përmes viberit ndoshta, do të them si nxënësit që dërgojnë detyrat në viber, edhe ata sigurisht që disa që janë në moshë e kanë pak më problem të bëjnë kontrollimin e detyrave ose të jenë më efektiv ndoshta në punën e tyre përmes kësaj forme. Shpresojmë që të kalohet sa më shpejt kjo gjendje. Lumturia dhe nxënësit kthehen në objektet e tyre shkollore, aty ku edhe kanë vendin. Patjetër, edhe ne urojmë që të përfundoj sa më shpejt kjo gjendje në të cilën ne gjendemi. Faleminderit shumë për kohën që ndatë për ne dhe për shikuesit tanë. Faleminderit edhe ju për gjithashtu. Shikues të nderuar, vazhdoni të shmangeni lëvizjeve të panevojshme, duke qëndruar kështu në shtëpit tuaja sa më shumë, në mënyrë që të mbroni shëndetin tuaj dhe të familjes po ashtu. Mirëmbrëmje.